Do mbetem gjithmonë numri 2 në futboll. Ah! Nuk dua të më shkruaj më shumë, vetëm kaq, do mbetem gjithmonë numri 2 në futboll. Ky unë e di kush është lojtar është. Por ky, numri 2 në futboll do ngelet Messi. Ky është i madhi Cristiano Ronaldo. Ti Ja, ja. I madh është. Vjen keq kur e them, ë? Nuk është numri 2. Numri 2 do mbetet gjithë jetën. Shiko, shumë lojtar i mirë, e pranoj që është i mirë, po do mbetet 2 nuk është keq. Prap podium je. Marcel, këtë e pranoj që lojtar shumë i mirë, duhet ta presh, ma japësh mua ta ta kem kështu për ta postoj shpesh herë. Posto kur dush. Mbreti, Prap nuk e mbreti keq. është i madh. E di Okej. çfarë vjen keq, e di çfarë vjen keq, se e respektoj si lojtar, me thënë E drejtë. respekton. Por duhet të rriqet para se shkoj 1000 gola se po vun shumë i shkeli për të arrit. Pse? Edhe, edhe po Super gol me Al Më Nassrin. dëgjo, më dëgjo. ti- Super gol o, për Al tifo- Nassrin. Tifoz i ekipeve arabe, më dëgjo pak. Duhet me u tërheq para kohe. Këta, nga MLS-ja. O zot. Duhet me u tërheq. Amane, po më amane. dëgjo pak. Po amane, Po, amane. Mos u bën lushnjar tani. Duhet me u tërheq. Nuk ka, do bëj 1000 gola, 2000 prapë i dyti do mbetet. Tjetër ka vajt 8 topa të artë, nuk i intereson. Ti ti rreshtova.